një bilanc pozitiv pune të qeverisë në 7 muajt e fundit, kryeministri Berisha ka dalë para gazetarve për t'i zbërthyer në shifra konkrete gjithçka është bërë. Ftesa për në NATO, pasuar nga firmosja e protokollit të antarësimit, në nënshkrimi marrëveshjes për hapjen e negociatave për liberalizimin e vizave, ishin disa nga pikat e evidentuara në fjalimin e kryetarit të qeverisë. Berisha tha se në këto muaj u decentralizuan mbi 600.000 hektar prona, pyje, kullota, 320 ujësielës dhe kanalizime, u goditën rreth 69 grupe kriminale dhe u vendosën para ligjit 280 antar të tyre. Ai tha se armo u privatizua me një çmim 13 herë më të lartë se 4 vjet më parë, u hoqën 103 leje dhe licenca në kuadrin e liberalizimit dhe luftës kundër korrupsionit, dhe kjo i dha një goditje të fort këtij të fundit në fushën e lejeve dhe licencave. Këtë vit të ardhurat e mbledhura nga taksat dhe tatimet, si rezultat i luftës kundër korrupsionit, janë rreth 1.2 milion dollar, më shumë se në vitin 2005. Suksesi i luftës kundër korrupsionit bëri të mundur dërgimin në parlament të buxhetit suplementar në qershor të vitit 2008 prej 260 milion dollarësh, ndonse buxheti i vitit 2008 ishte parashikuar 19% më i madh se ai i vitit 2007. Buxheti i vitit 2008 prej 4.2 miliard dollarësh është buxheti më i madh në historinë e vendit, ai që i bën të mundur qeverisë shqiptare të ndërmarrë çdo projekt madhor në interesin më të mirë publik të qytetarëve shqiptar. Investimet publike të vitit 2008 janë investimet më të mëdha në historinë e vendit. Ato vetëm në infrastrukturë nga jugu në veri të vendit arrin në 1.2 miliard dollar, apo 96 miliard lek, kundrejt vetëm 11 miliard të tillave që kanë qenë në investimet e vitit 2004. I pyetur nga gazetarët, kryetari i qeverisë foli edhe mbi marrëdhëniet me opozitën. 7 muaj ishin periudha e bashkëpunimit. Konsensusi u trazua në ligjin për titujt e pronësisë dhe atë të dosjeve. Po, ka patur debate për ligjin e pronësisë, për ligjin e titujve. Unë jam mahnitur se pse opozita nuk e votoi ligjin. Opozita do të kishte vetëm një qëllim, për mendimin tim, dhe po tisha, do të paraqiste ajo këtë ligj, sepse opozita edhe nëse ka një grup njerëzish me vete që kanë abuzue, interesi saj etik është të shlirohet prej tyre, pse përdoret opozita? Prodhimi dhe shpërndarja e pashaportave biometrike dhe kartat e identitetit janë dy çështje për të cilat qeveria angazhohet maksimalisht të përmbush afatet, një çështje që përshtetasi që votojnë do të marrë zgjidhje përpara zgjedhjeve parlamentare. Kontrata përcakton qartë detyrimin e kompanisë për të prodhuar në kohën e duhur para zgjedhjeve. Një problem mbetet këtu që kemi hapur. Dhe këtë do diskutojmë me opozitën. Për qytetarët të cilët nuk votojnë, me opozitën së bashku mund të përcaktojmë një sankcion ligjor për këtë rast, që të bëhemi të gjithë edhe për shkak të lëvizjes dhe për shumë arsye tjera. Kurse për ata që duan të votojnë, absolutisht do ta kenë në xhep. Tashmë, edhe zgjedhjet duhet të kenë një afat. Do i avancoj. Qeveria ime i avancon, nuk i shtyn zgjedhjet, i avancon. E qartë që mund të shtyheshin, po diun nga Korriku, Agushti, Çipin, po jo, do i bëjmë qershor, nuk ka kamuratë.